Uniformat blu të Vlorës kanë sekuestruar 2 ton lënd narkotike të llojit cannabisativa, ndërkohë që kanë vënë në pranga 2 transportuesit e saj. Operacioni i koduar Restart u zhvillua në orët e para të mëngjesit në hyrje të autostradës së Vlorës. Sipas burimeve policore, lënda narkotike ishte duke u transportuar me një furgon tip Benz me targa AA002IB, ndërsa një makin tip Fiat Croma me targa AA262FV shoqëron të fugonin. Në pranga kanë rënë 2 drejtuesit e automjeteve, Amarildo Kuçi, shoferi furgonit, dhe Julian Byzga, drejtuesi i makinës tip Fiat. Sipas bluve të qytetit bregdetar, droga ishte blerë në Lazarat dhe kishte si destinacion Italinë, e cila do të transportohej drejt shtetit fqinj përmes rrugëve detare. Uniformat blu pohetojnë për implikimin e personave të tjerë që janë të lidhur me trafikun ndërkombëtar të lëndëve narkotike.